Faleminderit zonja Hysi. O myslymi dashur, se po shkojmë drejt fundit të kësaj legjislature, unë kisha vendosur mos mbaje fjalim sot, po më gacmove me dy gjëra, listat e Filip Rigerit, cilat shpresoj shumë që ti këtë sjellur ato listat inkriminuarish dhe t'ja ke dorëzuar në dorë edhe Edi Ramës edhe Lul Bashës, sepse ti dhe unë e dim shumë mirë se sa t'inkriminuar do të ketë këtu në parlamentin e shtatorit në qofë sa i parlament do të mblidhet. Por më gacmove shumë e atë 100 euroshen, se tek zona ime në Xhamdik në 2017 me 20.000 lekë kanë shitë votën. Shumë, shumë votues. Edhe doja të regoja një histori të vogël për replik. Shkon një deputeti zgjedhur një qytet, fshat vogël të jugut, mbasi sa po ishte zgjedhur deputet. Edhe ngrien banorët e zonës, ulërasin, s'kemi rrugë, na premtove rrugën s'na e bërë. S'kemi ujë, s'kemi drita, s'kemi bukë për fëmijët. E gërthiste njëri atje nga fundi i sallës. Kush është, i thotë kë? Beqir, i thonë këta. Beqir, çon këmi, tha. Çka ke që fleti, i tha. Unë ty kam dhënë lekët, tha. Për votën. Mbyllë gojën, tha, dhe mu zhduk jashtë kësaj sallë. Zhduku. Doli Beqiri me bishën shalë, iku nga salla. Ku e kam, o myslym? E vërteta është e hidhur. Na vret të dyve dhe na vret gjithve. Një popull që shet votën, sultanatin e ka pak, talljen e ka hak. Kaq kisha për të thënë. Faleminderit. Faleminderit zoti Gjoni. Atëherë mbyllë diskutimin në parim edhe për këto dy akte normative. Kalojmë tek projekt ligjet që janë pjesë e paketës së hekurudhave.